Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin e LunarClips. Unë jam Meda edhe sot dua të ndaj me ju një video haul të produkteve të Colourpop, cilat I kam bler para pak ditësh. Edhe sigurisht nuk mund të prisja edhe unë pakon e kam hapur, por gjithsesi dua të ndaj me ju produktet pasi nuk I kam përdorur, përveç dy produkteve që nuk rria dot pa I provuar. Okej, kjo është hera e 4, kutia e 5, diçka e tillë që kam bler të Colourpop. Është vetëmi brand prej të cilit unë kam bler make-up jashtë Shqipërisë, edhe jam shumë e kënaqur me të gjithë produktet që kam provuar. Pa humbur kohë, po ju tregoj. Kjo është kutia standarde që vjen zakonisht. Këtu shkruhet Made in LA, sepse Colourpopi është një kompani nga Los Angeles edhe aty bëhen të gjitha produktet. Okej, po ju them produkti I parë që kam këtu është edhe produkti për cilin isha më entuziaste për këtë kuti, është paleta edhe Zodiac I bashkëpunimit të Kathleen Lights me Colourpop. Vjen me këtë kutinë e zezë, të cilën janë të gjitha shenjat e horoskopit, dhe nga mbrapa janë emrat e ngjyrave, e nuancave. Por paleta në të vërtetë është me këtë ngjyrën blue navy, shumë e bukur. Thënë, kjo është paleta ime preferuar, të paktën deri tani. Edhe këto janë ngjyrat. Ka një pasqyrë, gjë që është e veçantë për paletat e Colourpop. Mezi pres ta provoj edhe ta përdori. Okej. Kjo nga bashkëpunimi I Kathleen mora dhe highlighterin on the cusp. Vjen edhe kjo me këtë paketimin me kutinë e zezë. Oh, të thot keep the magic in closed jar tightly after use. Okej. Edhe kjo është highlighteri. Në fakt isha shumë emocionuar për këtë highlighter, pasi thoshte, ku bëra me të zezë? Pasi përshkrimi thoshte që ishte një përzierje shumë e mirë e ngjyrës gold me atë silver, pra të artës me të argjendës, edhe prandaj quhej on the cusp, pra si në mes. Por në fakt ishte pak e errët për lëkurën time, nuk e di, do të vazhdoj ta provoj. Ky është highlighteri. Nuk e di nëse shikohet, po do t'ju vendos swatches nga afër. Produkti tjetër për të cilin isha shumë entuziaste për ta marrë pakon ishte pudra No Filter Setting Powder, translucent. Unë kam dy pasi unë edhe një shoqja ime që porositëm, njëra that is not relevant at all. Kjo është një pudër pluhur dhe duket kështu. Kjo pudër fiksuese, pluhur, vjen në këtë paketimin plastik, edhe po të hiqet kjo ngjitja këtu, pluhuri do t'jetë I mundshëm të merret me furçë edhe nuk e di si ta përshkruaj. Të është gjithmonë ka që vështirë të gjejmë termat shqip. Edhe Mona që qesh me mua tani. What? Okay, anyway, unë këtë pudër e provova timen, kjo është e Monës, dhe e kam vendosur tani, go away, Mona është këtu, Mona, do të dalës në video? Në, dalë aty të reflektimit. Ja. Do hape rrugët si putra të jetë për to. Të hapet rrugët si pudra të jetë, what? You pra describing, po ta hesni këtë nxitsin do jetë e mundshme si pudra. Go away, she's making fun of me. Do hapen kufit. Ai cao. Kjo shoqëria ditëve të sotme. Too much? Okej, gjithsesi, këtë pudrën e provova edhe kam vendosur tani. Edhe Mona tha që duket sikur kam vënë filter në fytyrë. Sigurisht që do të vë në video. Pa. Okej. Kështu që gjithsesi do ta provoj në ndonjë tutorial. Mona, po bëj një video këtu. Oh my god, stop being so late for the camera. Okej. Do e shohësh veten në YouTube? Këtë pudrën e përdora në make-upin që më bëra sot për këtë video, edhe duhet të them që më pëlqen shumë, patjetër do ta provoj edhe në ndonjë tutorial, kështu që mund ta shikoni edhe ju, por deri tani jam shumë e kënaqur dhe shumë entuziaste për ta patur në koleksionin tim.
Unë në fakt kam blerë Colourpop dhe më parë, si që thash, është brendi i cili mendoj që ka çmimet më të arsyeshme, duke menduar pastaj edhe doganën edhe gjithë koston e plot që shkon, dhe një nga produktet e mia të preferuar të Colourpopit është Eyeshadow Glass Ball. Këtë në fakt unë e kam si ngjyrë, siç po e thoja, e ka porositur kushërira ime, kështu që e mora për të. Edhe kjo është paketimi se si vjen. Eyeshadow vjen në formë single, pra vetëm pjesa edhe pen, ndërsa këtu është kapaku. Gjithsesi unë këto nuk po i hap, por do t'ju fus tani në video një swatch të eyeshadows që kam vetë. Një produkt tjetër që isha shumë entuziaste, dhe normalisht isha entuziaste për gjitha produktet që mora, por gjithsesi, ishte një blush. Mendoj që tani do të filloj të vendos më shumë blush, pasi deri tani ka qenë diçka që se bëja kur, edhe nuk se i vija rëndësi fare, por ka filluar të më pëlqej ideja të vendosurit blush. Blushi vinte si eyeshadow-ja vetëm, dhe këtu ishte kutia e kësaj mbajtëses, që e gjitha pastaj të bëj bashkë dhe të ishte në formë kompakte. Tu thot Colourpop. Dhe ky është blushi që kam marrë. Kjo është në ngjyrën PARAKEET, edhe është kjo, si ta përshkruaj, është kjo ngjyra si e murit, por më errët. Apo jo? Jo. Okej, jo, nuk është kjo ngjyra. Është kjo ngjyra ngjyrë pjeshk, roz si jo. I don't know, nuk e di si ta përshkruaj, gjithsesi ju e shikoni, edhe mendoj që do të jetë një ngjyrë shumë e bukur dhe shumë ideale për vjeshtën. Edhe pasqyra është mjaft e mirë, pas ka edhe këtë plastikën, si kisha vënë re. Okej. Shumë e bukur. Mezi pres ta përdor. What else? Tani kanë ngelur vetëm produktet e buzëve. Gjithmonë kur merr një kuti Colourpop, fusin edhe një kartolinë, të cilat zakonisht janë me puns. Puns janë loj fjalësh. Tu është shkruar I like how you roll, dhe kanë vendosur një roll që duket diçka si sushi. XOXO Colourpop, edhe këtu është Colourpop. Harrova, është edhe kjo Supernova shadow. Në fakt këtë e ka porositur Mona, dhe për gjithë ju që Monën se keni dëgjuar dhe e njohët tek zëri përpara, është vajza tjetër me të cilën kemi themeluar LunarClipsin, dhe kjo është një Supernova shadow. Shikoni sa e bukur është kutia. Yep. Sigurisht që të kam futur të video. Jep. Atëherë, kjo është Supernova shadow që mori Mona, unë fakt kam pas blerë dhe një më përpara. Ndoshta në një video të ardhshme do t'ju bëj një video me gjithë koleksionin tim të produkteve Colourpop, nëse ju do doni të konsideroni për të blerë ndonjë gjë. Edhe ishte shumë e bukur. Po i bëj një swatch tani. Është shumë e bukur. Kjo është një, nuk e di nëse shikohet. Kjo është një Supernova shadow, pra një eyeshadow liquide që vendoset sigurisht tek syt, edhe mund të përdoret si eyeliner ose si në gjithë si ngjyrë, si nuancë në gjithë kapakun e syrit. Jam e sigurt që Mona është shumë entuziaste ta përdor. Sigurisht që do e marr edhe unë që ta përdor dorë. Apo jo Mona? Thash që kam provuar disa produkte dhe një nga produktet që kam provuar dhe që e kam tani në buzë është kush ishte Mona? Ishte FINESSE, të cilat gjithsesi janë produkte të Monës, pra Mona kishte blerë disa produkte gjithashtu. Ky është FINESSE, vjen me këtë kutinë që thot FINESSE, dhe është kjo ngjyra shumë e bukur. Në fakt këtu duket vetëm i bardhë, por në të vërtetë kishte shumë është një lip gloss i dukshëm me shumë xixa të vogla, gold edhe lila, por më shumë janë xixa lila edhe silver. Mona po thot që në dark duken vetëm jeshilet. Po, kështu që janë lip gloss multichrome. Sigurisht kur janë me glitter, zakonisht glitterat janë dhe holografik, kështu që në varësi të dritës dalin gjithmonë të ndryshëm. Ky është lip gloss i VERBATIM. Mendoj që kështu ka emrin. Baza e tij është më gold, më ngjyrë champagne. Edhe kur aplikohet, dallohet që ka një nuancë pak më gold, më champagne, siç thash, por glitteri është në roz dhe në lila, të paktën në këtë dritën që jemi tani. Jemi shumë entuziaste për këtë lip gloss.
Okej, lip glossi tjetër që unë mora është bashkëpunimi të shelës me Colourpop, edhe ky paketimi ndryshëm, ky është paketimi tradicional i Ultra Glossy Lip të Colourpop dhe ky është paketimi i shelës. Është diçka shumë e bukur, mua më pëlqeu shumë. Dhe quhet Knit Freak. Ky është lip glossi që mora unë. Janë lip glossa të dukshëm dhe ndryshimi është vetëm tek xixat të cilat kanë brenda. Ky është edhe ky pothuajse plotësisht i dukshëm, por ka xixa dhe glitter vetëm gold edhe ngjyrë shampanjë, që gjë që dukej shumë bukur në kontakt me dritën e diellit. Dhe produkti i fundit është lip glossi ATOLE. Ky është bashkëpunimi i I Love Sarahi me Colourpop. Siç e shikoni edhe paketimi është i ndryshëm nga paketimi tradicional i Colourpopit. Dhe në fakt ky është një lip gloss metalik. Shumë gjë e bukur. Edhe do e vendos këtu. Ky është një lip gloss me bazë roz edhe me shinë metalike në gold. Okej, këto ishin lip glossat dhe ishin produktet e fundit që bleva. Besoj që në të ardhmen e afërt do të keni edhe një video me gjithë produktet e Colourpopit që kam bler, dhe ndoshta do t'ju tregoj ato të cilat u rekomandoj dhe ato të cilat ndoshta nuk i përdor më shumë shpesh, kështu që nuk do e rekomandoja që t'i blini. Diçka që më pëlqen shumë nga produktet e Colourpopit është kjo paketimi. Çdo gjë, detajet që vendosin në çdo gjë që bëjnë është vërtet shumë për të vlerësuar. Edhe nuk të bëhet që ti hedhësh pastaj, kështu që. Uroj që kjo video t'i ketë pëlqyer dhe nëse po konsideroni të blini ndonjë nga këto produkte, tani keni edhe një pamje se si duken në realitet. Dhe kaq. Dhe faleminderit që më ndoqët. Do shihemi në videon tjetër. Mua! Është në këtë formën e, si thuhet, kavanozit? Si thuhet kjo mi kavanoz? O në gjarë. Po qa gjarë pisi nuk është qenë që i të lejë. Nejse, pëqa, gjarë kështu, nejse. Në gotë, në kuti, në...